në kapitullin Hashr ajetin 9, Allahu fuqi plot i përshkruan si altruist të rall apo altruist të papërsëritur në historinë prej kohës pejgamberit e deri sot, ata të cilët ishin shpërngul nga Mekka në Medine, si dhe vendasit, medinelit, ensart, dhe në thotë muhajgjerët dhe ensart, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Thot Allahu fuqi plot, jan ata te cilet e ndërtuan shtëpin respektivisht i ofruan një koçirlëk Muhammedit a.s. dhe janë ata të cilët ishin iman lit, besimtar të vërtet, të cilët e shprehen nga dëshmërinë dhe dashurinë e tyre për balë atyre të cilët u shpërngullën prej Mekës në Medinë, për balë muhajgjerve. Wala e gjidu në fi sudurim haqëtën mimma utu, edhe për kunder nevojave dhe mungesave që ata kishin, kur vinin në shprehje ndihmat, përkrahja, zekati, sadakaja, banorët e Medinës i jepnin për parësi muhajgjerve, atyre që ishin ardhë dhe kishin bo hijrat, vë thiruna ala enfusim, vë lau kene bim khasasa, edhe atyre kur kishin nevojen më të madhe, edhe atyre kur kishin shumë mungesa, u jepnin të tjerve për parësi, vë men ju ka shuhë nëfsihi, për fundon ajeti, a i cili arin me embrojt vetë vetën e ti nga kopratësia, nga egoja, nga gryksia, fa ula i ke humel muflihun, të tilët do të jenë të shpëtuar. Imamu Taberi, Allahu e mëshirov duke e komentu këtë ajet, thot Allahu fuqiplot, i jep këtë atribut të lartë të altruizmit ensarve, medinelive, medinasve, të cilët i hapen portat e tyre, i hapen shtëpit e tyre për musliman të cilët ishin shpërngullur nga Meka në Medin, në ruajtje të fesë e tyre, thot Allahu Dhul Gjelal, duke të regu se ata jo vetëm që u hapen dyrë të shtëpive, jo vetëm që i mirë pritën, jo vetëm që të regun nga dishmerin për të shpërngullurit, për muhajgjerët që kishin arë pej Mekës Medin, mirë po, edhe kur arritën në Medinë, edhe kur u akomoduan dhe se cili e mori dhe e kishte një adres, prap Medinasit ensart, vendalit, u jepnin për parësi gjdo herë, edhe atëherë kur ata kishin jashtëzakonisht nevojë të madhe dhe kishin mungesa të theksuara, u jepnin për parësi muhajgjerve atyre të cilët ishin shpërngul nga Meka për në Medine. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala i vlerësoj me këtë dhe i cilësoj me këtë atribut të lartë të altruizmit ensart në veçantim.